I mbaj akoma sot mend ulurimat e atij fëmije, edhe të asaj nëne. Dola në televizor, ndërkohë që unë prisja gomonen, skafin për t'ikur në Itali, kisha dalë në televizor, ai kishte dalë në televizor, po qante. Keqe nëna, thoshte, ktheu. Po ku po e prisi gomonen, në Vlorë? Nga Vlora u nisët? Në Vlorë atëherë kështu ishte, do me thënë, mblidheshe, bëheshe grupe dhe kur ishte programi për t'u nisur, se do shikoje detin, do shikoje sistemin, do shikoje gjithë këto gjëra. Verë ishte, besoj, apo jo? Kur Ka qenë fiks ditëlindja, data e ditëlindjes time, 17 shkurt, ftohtë, dredhje në 17 shkurt je vdekje. Po. Po ti Vdekje. 17 shkurt të 98-ës? Po. Sa veta ishit në të gomone? Ishim 33 veta, e cila ishte një nënë me fëmijë në Kopanec. I mbaj akoma sot mend ulurimat e atij fëmije, edhe të asaj nëne. Më them, ishit vajza, gra, burra, vajza, po, burra, çdo lloj moshe, po, pleq, do me thënë pleq fare jo, po mosha e re më shumë. Po të themi nga 18 edhe më minoren, edhe më të vegjël, deri në 50 i kishe aty brenda. Sa zgjati udhëtimi? Natën jeni nisur. Natën, një orë e gjysmë, një orë e gjysmë. Po pas ke bërë shpejt gomone, se kam idenë se sa e bën një gomone, por që Një orë e gjysmë, po të merr, sepse kur u nisëm tha, në qoftë se do kemi komplikacione mbauni, se kush do rrëzohet, unë nuk them më ta marr. Dhe në momentin e parë që pati një tronditje skafi, kush u rrëzua? Unë. Dhe më kapën, na këmbën se ika, u më ngrën. Po, Më ngrën peshkaqenët. Ku ishin? Në mes të Në mes të detit, në mes të errësirës. Ishim unë, ishim ne, hëna dhe deti. Ishte, ta shikosh kështu si pamje, si imagjinat, shumë më e bukur. Po si traum. Dai po ecte shpejt? Ma të ma shpjegoj që Po ecte shpejt dhe pa një sinjal. Tani sinjalet e tyre, një dritë largët, edhe bëri një kthesë kështu, vap, vap, në moment. S'kishim ikur akoma thellë, thellë, thellë ishim, sapo u futëm në mes dy maleve që janë në Vlorë, domethënë, çka ka andej Sazani, sa kalon Sazani. Dhe ai kthehet dhe shkon mbas një shkëmbi. Që ti më shihej, më duket se ishte financa me helikopter, diçka e tillë. Dhe para që shkava, gjysma e trupit, këmbët përpjetë mund ta them. Po, okay. Shkava unë me bark brenda në det. Më tërhoqën disa burra brenda, se ika. Po prap edhe atje ku na çoi, na hodhi në thellësi të madhe. Nuk pyeti dini not, s'dini not. Unë ika, mos më kishin shpëtuar dy djem, ika unë.